qeni ftyrën të nditën atë e prit World Cup-in edhe i thash zvon me lutë qërni që shlokë një fja. A për shajt i mu ka njëra kur nuk më ndigon? Që e këtë kompiteri, unë e veç të me ndaj su. Qëllë, po përtoj me livrit. Hajt, Luj, hajt, hajt, Luj. Luj, Luj, falemderit, a? Jo, falemderit. Falemderit, falemderit. Luj, mërë të kape, di që s'kime fitu kur gjo, haj. A në sopi punë që i mërë. Luj, haj. Luj, që e ta shë shëgëzu, qërni? Qërni shë shëgëzu? E kom një qenë qëtu, u ardhë edhe përënën qëtu të une, a më une e ngu si gjithë, që shë. Hajde, bëbim. A si ka të mundo, ala? Ha? Qka? Ha? Ha? Qka? Që e rekafshon? A, sen si bune. Hajde, hajde. Që që ka i bune, që që ka i bune. Këpë më nëse së katoj. Prake njerë, prake, adi nësa i buto. Prake. Prake, prake. Beautiful. E këputi që të drunin, a? Aj, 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 ma se përdem. Ma se përdem. E që përri kështu? Qa po di që ka rin? Ta në ditën shtu, ta në natën së pojnë e qitë. Na bërra e piqa tytë? Ta për hinja piqa tytë dhe tikë, qërën? Ose e shumë? Hinja, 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 hinja pak. Qybe, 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 qybe. Kuj e kadon këtu tash? A e kadon me mhongra? Hajte, ikati, ikati, qybe. E kena të rëvav, pre. Qybe, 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 hajte këti, qybe. Që tash rrinë që tu? A i, a i në mërtë të ja? Ja vë tash dela i vjen që tu e ka bo vendin. Së orë gjumë i kene? 4-5. 4-5? S'kenë më shumë. E disem 5 këm flekë, në dhejtë jëmë që janë të shku për Prishtinë. Këm e marrë do... Këm i që të dokumenta atje. Shana nuk një telefoni që. Edhe... Tërnamenti i ja ka njësë, du me thonë mundëni me ardhë mu registru, registrimet ja ka njësë, krej do që ato që kena tre diqka me folë rrëth tërnamentit edhe kualifikimet për tërnament, mundëni me ndajt edhe me më përcil, nësë s'ma kini bo, subë, prekeni atë subë, edhe atë zile, aty prekeni puna për me ditë, sare që po postoj video, se shtash jom pak ma shumë bizi edhe po postoj një video në 2-3 dit në doket se jo më të punu në tëna ond po së bën mund dalë kur lot me punu fëll mërë kura dhe ti di shka su lot ti fëll së më qa fëll unë avës së fëll mërë pur ti shka shka me fëll e pur fëll ngu të në i qik
한 7, 8개 쏘지셔. 참여. 쏘지셔. Shkau kjo, ku, jom të shku një vend qëtash, edhe të ashtina e në ndonë me hungër një ditë buhë këtë. Po. Edhe, kjo po thët, e në ndonë me hungër McDonald's. Unë po thëm, nuk jom ndonë me hungër McDonald's, kjo po thët po. Po, po. Edhe, jena lidh, që, me qka po lidhëm? Me ka i shuplak po lidhëm. Që? Unë po thëm, nuk jena hungër McDonald's. McDonald's, në, McDonald's. Qysh në? Mena. Më McDonald's ili. Mena. Ndiko, nuk i ungrë McDonald's. Po, ke mund. Ajtë për mbe? Pasha ty. Që pasha ty, që anë pate mu, baba, nona, qka? Jo, be, po, që anë bërë. Me ka i shuplak e në lirë. E tash më shkoj ma tje këqyri, fort këmë ta i një shuplak, ha? Unë po thëm, nuk i na ungrë McDonald's, kjo po thot McDonald's. Edhe po shkoj ma tje. Tash e shë, edhe tasho reagimin të na e njëroj kur më brim aty. Mdoket se unë jëmë gabim. A ma hinë shumë plaka? Po, bas. Shuma? Shuma pak? Bol. Bol ma hinë shumë plaka? Unë ata ti, sa me ta imë në ty? Jo, pëse ma hinë mu? Unë ta imë i ty? Po, s'kine me ma hinë mu. Po, unë tash, a ma hinë shumë plak, ti the po? Po. Sa, bol, pak ka shumë? Bol. Mesme. Anit, mesme, du me thonë edhe unë ty cilin mesme. Ishë me sandin. Koko, qko me të frye? Mosë ko jam një na jo KFC? Ja, yeah. McDonald's. McDonald's, a e kiri të zuti vetë, a? Që tash të tash është? Si jam burgera të vajtë vjena. Të vajtë, a? Majonez dhe krejt vjena, a? No. Are? Tash është shojmë na. Du me thonë ti me sytë tu që to të kinezit i ki pa që po shku në McDonald's, a? Janë fort komenta i shumë pja. Qe tash, që tash kur e lidzon që a shkru në aty. Kare ndritje komenta i. Ha? Qa po shkru? Shumë pja. Qa shumë, qa po shkru? Burger King. A Burger King po shkru? Burger King, du me thonë s'po shkru? S'po shkru në McDonald. E pse pas me pon vetër vete i shumë pja? E qa këmë thonë? Kjo kje kur se pret. Kjo kje kur se pret shumë plak. Edhe ty trej, mos këshirë se ty trej. Gjiva, më së më qërëni se nuk nga halua nuk kom pas kohë as më ndalë më ru. Më ndrejt që shumë kanë bëhë këto kime të egra. Edhe flokë më ka rinjë rritë po i kom blu me kapuqë më së më pa. Okej, na kanë arë qmime, du me thonë karika më ka ardhë. Tastjera ma usi headseti edhe ma usi podi. Vendi parë kena thonë kariken, vendi dytë kena thonë headset me tastjerë. Vendi i tret, mouse pad edhe mouse me një majic white sharkit. Kështu që stash dërëm i po qëtu që në kanor. Fajm dhejt pi white sharkit edhe ju që e një mishteri të regull dhe shta mi u thonë se kush është mishteri i regull të unë e gjdo javë mundet me fitu ka një qmim ose ka një majic që stash e veshi që të majic këqyrim qysh pëmbrin. Patika t'i kom full ne, a shkojnë me qëto patika. Mausi nuk është njëjtë si kur ndugoj, është që kjo maus? Që e ku është? Maus padi është... që si? Boli madhë është, ma shumë vend në vend. Ere e kena... që e ku është astjeri ri? Që si? White Shark. Qekujen headsetat
Tre atleoni që si që shikon më e qark, edhe veç për veshej ma icën, që ku është edhe karika po. Kom du paketa, shu. Që ku karika. What's up? Më kërë. Pan. Qëto kom e fitu vendi i parë që të karikë. Më e qërë. Shke për veshej në një ma icë, me këqyrë që shpëm rinë. Majicat White Shark me logon te me jënë pritu po alo nuk kanë ardhë, veç qëto më kanë ardhë se puna kure bëjë tërnamentin qëto komi vesh edhe nëse e bëjë komentimin e lojës une komi pas që të majic vesh veç për vesh njerë këshim që shponarin filma White Shark qëto majicat i kom një 2-3 kështu që duheni me ndajt gati ju kush është mështeri i regullt gjdo javë ku me pas ka një majic me e edhe hadë një registrom një tërnament mos saroni me ardhë mu registru pa qarë kosh këtu i kom edhe një dy co pa qëtu kështu që shumë bukur o karin mos saroni djema me ardhë mu registru edhe mos saroni me përcil gjdo sen qa boj une në YouTube duheni me përcil kush regjistrohet që tash emnin ja shenojme edhe këshirma ka pagu pagesa është 1 euro më regjistru ku më thonë edhe një herë edhe tana kur të regjistroni si që shtash edhe një herë se ka 3-4 herë duhet mi u përsërit se o 5-5 të thëmë diçka në video edhe 5-5 po qitë një të njëtë atë pytje shumica për juve në YouTube edhe në Instagram ju sortoj në grupe, du më thoi në ju ndoj grupe edhe thëmë emni ju qëtu grupa A ko me lujtë për shambull ose grupa një ko me lujtë për 5-ve deri në 5-6 një lojtë të nga grupa 2 krejt me dite me krejt kini me pas nëse s'ma kini bo follow bo ma një follow në Instagram bo ma një follow në Snapchat edhe më spërharoni me përdor kodin me ci 039 shihem video rash me jeni matë maj më fani që s'po postoj gjdo dit video po ju më në zonë kështu që live streami kërku më bo tërnamenti ku më konë krejt komplet i në live ku më konë në channel temin edhe shihem video rash me jeni matë maj.